seancës konstitutive. Nuk propozuam një emër për kryetar të vendit. Ndonë se I kemi votat për një gjë të tillë, me qenë se çfarë do konstituimi I kuvendit, pa marrëveshje politike, që do të garantonte qëndrimin në sallë dhe votimin për presidentin e Republikës, pashmangshëm do të na shpijente tek zgjedhjet e reja të përsëritra, të parakoshme, të parësyshme, të panevojshme dhe gjithsesi të dëmshme. Andaj insistimi ynë I drejtë dhe I dobishëm është që të ulemi, të bisedojmë, të merremi vesh dhe vetëm nga lartësia e një marrëveshje politike dhe nga gjerësia e një marrëveshje midis meje si kryetar I lëvizjes vendosur, kryeministër në detyrë I Republikës së Kosovës me liderët e partive të tjera parlamentare, të konstituojmë kuvendin, të formojmë qeverinë dhe ta zgjedhim presidentin apo presidenten e re. Nuk ka kuptim që të mos bëjmë marrëveshje. Nuk ka kuptim që të mos bashkëbisedojmë. Në këto orët e fundit, ndërmjet fillimit të seancës për konstituimin e kuvendit dhe vazhdimit të kësaj seance, unë kam pasur takim, gjithashtu kam shkruar letra që ftojnë për takim, kam shkruar letra që japin përgjigje për qëndrimet në mjedisë të takimeve, kam shkruar mesazhe telefonike për të takuar me lider të partive politike, dhe unë nuk besoj që duhet të shpallim përpjekjet e dështuara apo të përfunduara. Unë besoj që ne duhet të vazhdojmë të përpiqemi, sepse kështu e kërkon kushtetueshmëria dhe sisoj pret populli I Kosovës prej nesh. Gjykata kushtetuese thot merruni vesh, bëni marrëveshje me atë gjykimet e saj. Qytetarët e Republikës presin që ne të merremi vesh, që të bëjmë marrëveshje. Prandaj edhe angazhimi e insistimi im do të jetë me këtë drejtë. Nëse unë kam barrën kryesore dhe përgjegjësinë vendimtare për formimin e qeverisë së re të Republikës Kosovës, si subjekt fitues, lëvizja vetëvendosje, me 53 deputet, gjithsej 62 edhe me deputetet e pakicave, konstituimi I kuvendit të Republikës ku janë edhe 9 kryetarë, por sidomos zgjedhja e presidentit ose presidentes që duhet të jetë shprehje e unitetit të popullit, nuk është përgjegjësi ekskluzive e jonë. Nuk do duhej kurrësi të shkojmë në një seancë kuvendi për zgjedhjen e presidentit, ku aty do të jenë vetëm ulëset e rreshtit të mesëm, ku është vetëvendosja me partner, me guxo e alternativën, me deputetet e pakicave bosnjake, turke, ashkali, egjiptian, rom, dhe gjithashtu deputeti Nenad Rashić, të vetmuara për ta zgjedhur presidentin. Presidenti duhet jetë bipartia, jashtë polemikave ditore, jo në këtë skenën aktuale politike, por një personalitet me karakter të dëshmuar, me vlera e merita profesionale e kombëtare. Prandaj edhe një herë u bëj thirrje kryetarit të PDK-s, Bedri Hamxhës, kryetarit të LDK-s, Lumir Abdixhi, kryetarit të Aleancës, Ardian Xhini, që të bisedojmë duke u takuar të merremi vesh, bëjmë marrëveshje politike për rrugën e përbashkët përpara, për hir të institucioneve të Republikës dhe popullit të Kosovës e çfarë ndodh mas shumë të cilët e keni ndjekur me përpikëri
Kryeministër, çfarë do ndodhë pas kësaj seance? A do të ketë seancë të radhës? Më falni, unë ju përgjigjem vetëm nëse bën të apo të ndoj fare. Ose do shtaj në vizitë. Urdhën. Çfarë do ndodhë pas kësaj seance të cilë vlerësoni protestën e deputetit Timi Kadrieri që ju hodhi me vetë? Vazhdimi i seancës përcaktohet nga kryesuesi i seancës konstitutive, e cila ka filluar, por përfundon atëherë kur zgjedhet kryetari dhe 5 nënkryetari. Aty do ta ketë një nënkryetari vizave vendose, një PKK, një LDK, një do të jetë i pakicave jo sërbe dhe një i pakicës. Pra atëherë përmbyllet detyra e kryesuesit aktual, që është Arni Behari si deputeti më i moshuar edhe në legjislaturën e 11. Për mua, të gjitha çështjet janë të dorës së dytë ose të tretë, krahasuar me marrëveshjen që na vjen. Prandaj, edhe nëse bëhen aksione të këtilla kundër meje, unë nuk jam këtu për veten time. Unë jam këtu për Republikën e Kosovës. Dhe kërkoj që edhe të tjerët të ulemi bashkë dhe për Republikën e Kosovës të bëjmë marrëveshje. Nëse gjuajtja me vesh dhe goditja e sakos dhe pantallonave të kryeministrit nga vezët që i hedh një deputeti është çmimi që unë duhet ta paguaj në mënyrë që ata të ulen dhe të bisedojnë bashkë e të dialogojnë, jam i lumtur ta paguaj këtë çmim. Vetëm le të vinë ta kem. Vetëm le të ulemi le të bashkëbisedojmë. Unë nuk ankohem që ata hedhin vezë. Unë ankohem që ata s'duan të takohen. Kur ti ju gojnë këtë kushtetutë ndërkaq që thasë është kellëm në dikon kushtetutë me se nuk të rëtësancën konstituive dhe nuk e përmbyllet mbrëmjen e kalu brenda afatit. Unë nuk jam antar i gjykatës kushtetuese, nuk kam ambicie të tilla. Gjykata kushtetuese ka dhënë atë gjykimin të kaluarën. Më duhet ta pranoj që të gjitha atë gjykimet e gjykatës kushtetuese nuk kanë koherencë plot, nuk kanë konsistencë juridike, por ato janë aty. Interpretimet i bën gjykata. Vendimet në formën e gjykimeve i bën gjykata. Kryesuesi e ka thirrur vazhdimin e seancës dhe unë jam përgjigjur. Kur të na frasë e nashme, unë po ashtu të të përgjigjur. Zoti Kurti, do më thënë, po kërkoni për opozitës me u votu një president. A ka në moment në historinë parlamentare të vendosjes që ju ja keni votu tash partive opozitare një krye parlamentar ose një president? Së pari, unë nuk kam kërkuar që ta votoj një president tonë. Ju e dini rezultatin zgjedhor. Lëvizjave vendose 53 deputet. Partia Demokratike e Kosovës 22 deputet. Lidhja Demokratike e Kosovës 18 deputet. Aleanca 7 deputet. Partitë opozitare së bashku 47 deputet. Lëvizjave vendose 53 deputet. E përkundër kësaj, ne nuk insistojmë që Glauco Njumsa të jetë presidenti i Republikës. Përkundrazi, Glauco Njumsa ka tërhequr kandidaturën e vet, që t'i jap shans një kandidati konsensual, gjithë përfshirës, shprehje unitetit të popullit. Prandaj nuk është e vërtetë që ne po kërkojmë nga PDK, LDK e AK ta votojnë për president një kandidat të vetëvendosës. Ne po themi le ta gjejmë dikë gjithë përfshirës. Prandaj pyetja juaj është e bazuar mbi një premisë, nuk shumë. Ne kërkoni takime zoti Kurti sot me dikon prej partive opozitare. Unë jam i gatshëm, i vullnetshëm, i interesuar për takime dhe bashkëbisedime që sjellin marrëveshje mirëkore e më parë. Ne nuk kemi ndërmjetës në komunikim. Me kryetarin e PDK-s, Bedri Hamzën, nuk komunikojnë sekretarët ose asistentët tonë. Njësoj me kryetarin e LDK-s, Imran Xhiçi. Njësoj me kryetarin e Aleancës, Ardian Xhiçi. Unë me të gjithë këta komunikoj drejt, por kemi nevojë për takime, për marrëveshje në mënyrë që kur do të vim sërish këtu bashkë me ju për pak muaj, të mos vim në një seancë për zgjedhjen e presidentit, ku edhe një herë
kolona e mesme me rreshtat e vetëvendosjes të pakicave është plot, e 2 kolonat e incëve të deputetëve anash janë të zbrasta dhe krejt çfarë duhet të themi është filloi fushata e re për zgjedhjet që nuk mund t'i quajmë të reja. Është përsëritje e tyre. Pra duhet ta evitojmë këtë gjë. Nuk është se ta zëmë, nuk kërkoj marrëveshje politike për një president pas 2 vjeç. Po kërkoj marrëveshje politike për një president pas 2 muajsh, që 2 muaj ke maksimum. Ne duhet merrem me vesh tash. Po të ishte zgjedhja e presidentit në vitin 2027, ose 2028 edhe më mirë, atëherë do të mund të procedoni me njëherë. Me njëherë mund të zgjedhin edhe kryesin e kuvendit, pas kryetarit, edhe qeverinë. Kemi pas 60 ditë të kemi presidentin. Çfarë bëjmë? Nuk mund të shtiremi që është e paparashikueshme. Dihet tashmë sepse me metodën e njëjtë nuk mund të presim rezultatet e tjera. Andaj i bëj thirrje edhe një herë udhëheqjeve të PDK-s, LDK-s, AG-s, që të takohemi, të diskutojmë e të merremi vesh, sepse nuk ja vlen as për buxhet, as për shtet, as për popull, përsëritja e zgjedhjeve, ku edhe një herë i shtypim programet e njëjtë zgjedhore. Vetëm numrat po ndryshojnë në flet votim. Nëse neve as sa është ndryshoj. Vetëm numrat po ndryshojnë flet votim. Programet e njëjta, njerëzit e njëjtë. Cili është kuptimi me përsëri zgjedhje? Edhe nëse bisedoni me udhëheqësit e partive të tjera politike, unë jam i bindur që ju thonë që nuk janë për zgjedhje. Po si është e mundur që nuk janë për përsëritjen e zgjedhjeve? E në anën tjetër, ne jemi duke shkuar me intensitet në drejtim të tyre. Andaj po them, le të merremi vesh, kemi kohë, por duhet ta shfrytëzojmë maksimalisht. Ai ne në gashëm në qute ka shikur shte me Ne kemi filluar takimin dhe siç e kam theksuar edhe dje, ka një shpërputje drastike midis rezultatit zgjedhor dhe kërkesave në jetë. Ne kemi 53 deputet, Lidhja Demokratike e Kosovës e ka 18 deputet. Unë nuk them që marrëveshja politike me qenë identike me rezultatin zgjedhor, por duhet jetë e praftë. Andaj na duhet një marrëveshje qetë. Këtë rezultat zgjedhor. Sikur rezultati zgjedhor për marrëveshje me Lidhjen Demokratike të Kosovës, ishte një rezultat i para 2 viteve. Atëherë njeriu do të mund të thotë, ndoshta situata ka ndryshuar dhe zgjedhjet e radhës janë më afër sa të shkuar. Po është rezultati para 2 muaj. Nuk mund të abstrahojmë as deformojmë rezultatin e para 2 muaj. Por ajo që është jetike tash, jo vetëm Lidhja Demokratike e Kosovës, edhe PDK-ja, edhe AK, si përfaqësues të popullit në përgjithësi e të votuesve të tyre në veçantë. Duhet të dialogojmë me fituesin e zgjedhjeve, me kryeministrin e tyre. Faleminderit.